Edi Rama e ka më të lehtë planifikimin e metodave antikushtetuese të shtrëngimit të votës me kërcënime për humbjen e vendeve të punës dhe jo vetëm në publik, por edhe në kompani private. Kur e paditëm këtë skandal në prokurori, nuk kishim as pak besim se drejtësia do të bëhet. Prokuroria është shumë e zënë me manipulimin e provave dhe mbylljen e skandalit tjetër të madh, atë të vëllezërve Xhafaj, dhe nuk ka bërë asnjë veprim për të hetuar urdhrat e palishëm dhe antikushtetues të dy ministreve të tjera, Manastir Liu dhe Nikola. Prokuroria hesht sepse një hetim i pavarur do t'i çonte te zyra e kryeministrit dhe zbulimin e skandalit të gjitha skandaleve.